Maj mend që ka qenë një orë e vonë në darkë, më kanë për mi 10 e sa darkë, më kanë të fjetë në kuzhinë, si që flesha gjithmonë. Aty ka qenë salon e kuzhinë, thuj që dësh, ashtu kanë qenë shtëpiat në atë kohë. Bravo. Edhe di që kërse dera, e del një pas nana jeme me hap derën, shef vllan, dajën tem, Benin, ku vjen e thot, ma nxjerr Armando çoj e herë prej gjumit dhe vin, çohem unë thosh çka ka ndodhur për të Zot. Kam qenë shumë i ri, kam qenë 18 vjeç e gjys, diçka 18, 18 e pak. Edhe më thot, nesër kemi dalë me vllaznin, thot, bashin se vitet e Fusha Lkurëve në atë kohë. Kemi dalë thot me vllaznin me ekipin e parë, po, me ekipin e parë, thot, Meta, i thash i herë mos ka mu talla, din. Lot të nanë si harroj, po si kështu. Nese ishte shumë gjë prekse, do me thonë se po dhe fillimi një ëndrrë të cilët unë e kisha prej kohë që ish fëmijë. Dhe ashtu u bë, por ironia e kësaj gjajit është sepse unë s'kisha as futbollit për me lujt. O di që po ta shku në Skënderbeg të i shok i cili kishte marrë i pol për këtyne Caritasit, as di qa vishin disa ndihma. Jo dy numra më të mëdhej, edhe gjysa s'kishin taka hiç, si ishin me taka shollit.